Ardhja në jetë e birit të Zotit, Krishlindja, këtë vit për shkak të pandemisë së COVID-19, në Shqipëri si kudo në botë është festuar ndryshe, pa mesha dhe ceremoni të mëdha. Me drekën tradicionale, vetëm brenda familjes së vogël, ka kaluar këtë vit kjo Krishlindje. Nëpërmjet postimeve në rrjetet sociale, kanë uruar gjithë besimtarët këtë vit, qeveritarët dhe politikanët shqiptar. Me anë të një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook, kryeministri I vendit Edi Rama ka uruar, gëzuar Në një foto ku shihet një fëmijë me një çelës në dorë. Mirëmëngjesi dhe Zoti bekoft shqiptarët, shkruan Rama. Me anë të një postimi të gjatë, shkruar në faqen e tij zyrtare në Facebook, ka uruar besimtarët, por dhe gjithë shqiptarët për festën presidenti I vendit Ilir Meta. Krishlindja është një ditë e veçantë, e shënuar për besimtarët e krishterë dhe një festë e bukur për mbar popullin shqiptar, shkruan ndër të tjera Meta. Të gjithë besimtarët e krishterë, ju uroj nga zemra Krishlindje të gëzuara. Kjo Krishlindje nuk është e zakonshme. Gjatë këtij viti kemi kaluar vështirësi të mëdha, kemi përjetuar dhimbje dhe ndarje fizike dhe kemi ndier mall për më të dashurit tan. Krishlindje të gëzuara. Shkruan ndër të tjera kryetari I opozitës Lulzim Basha, shoqëruar me një foto me bashkëshorten e tij Liri Berisha. Ish kryeministri I vendit dhe ish kryetari I Partisë Demokratike Sali Berisha ka përcjell gjithashtu urimin e tij. Miq, besimtarët e krishterë në Shqipëri dhe kudo në botë festuan brëm natën e lindjes së Krishtit, mbret, hyjnit, burit që me fuqinë e tij hyjnore ndryshoi botën dhe njerëzimin. Le të urojmë së bashku të dashur miq, që magjia e kësaj feste të shëndrohet në frymëzim, barësi dhe suksese për gjithë secilin prej nesh, për çdo shqiptar që Krishlindjet e tjera më mirë të na gjejnë, shkruan Sali Berisha.